Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot të dashur miq ju kam sjell baklavan shqiptare, pra me brumë siç e bëjmë ne zakonisht, por hapjen me teknikën e shpejtë. Më tepër po e sjell dhe që të shihni se si ka dalë baklavaja me brumë shqiptare. Si fillim dua t'ju them që unë I kam bërë në 2 tepsi furre mesatare, duke e ndarë brumin e baklavas tonë në dysh. Por ju nëse dëshironi ta bëni në një tepsi të gjithën, përdorni tepsin më të madhe që ju nxë furra. Ose tepsit që ka vetë furra nëse në to keni eksperimentuar që ju pjekin mirë. Dhe kuptohet që nëse do ta bëni në një tepsi të tërën, fetat e baklavas do të dalin të trasha si baklavaja jonë tradicionale. Dhe ka dalë shumë e mirë të dashur miq, nuk ka nevojë që të jetë daqe trash, ne u kënaqem dhe me këtë. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të zëm brumin. Kush do ta bëj gjysmë siç e kam bërë dhe unë, ti përgjysmoj për masat, por vezët do t'i lëm 3 kokra. Pra, nëse do të bëni një tepsi mesatare dhe do të bëni vetëm një dhe jo 2 siç kam bërë unë, për masat që ju kam shkruar në info box do t'i përgjysmoni të gjitha, vetëm vezët do të lini 3 kokra. Të dashur miq, nuk do t'ju marr shumë kohë, me që ju kam shpjeguar si procedurë dhe në videon e mëparshme, do t'ua tregoj shpejt. Së pari në miell kam hedhur një paket fryrës për ëmbëlsira, pra një paket baking powder, një lugë ëmbëlsirash sheqer dhe një maj gishtash krip. E kam trazuar miellin mirë dhe kam thyer vezët. Vezët I kam thyer në një tas, I kam rrahur me një pirun që të përzihen mirë. Pastaj I kam shtuar në miell. Shtojmë dhe lëngjet me radhë, pra një gotë me gjallë, një gotë me qumësht, 2 lugë lëng limoni, 2 lugë uthull. I përzijim mirë dhe ngjeshim brumin për të paktën 5 minuta, pra do ta punojmë në sipërfaqen e punës 5 minuta duke e ngjeshur dhe do ta lëmë 1 orë të pushojë. Me këto përmasa që ju kam dhënë 1 kilogram miell, qullet perfekt dhe nuk ka nevojë për asnjë pikë më tepër, as ujë dhe as miell. Brumi që ka pushuar është më lisho, pra është më I mirë në përbërje. E ndajmë në kulaçka, në rastin tim unë e kam ndarë në 8 kulaçka dhe 4 do t'i përdor për një tepsi, 4 për tepsin tjetër. I rreshtojmë në një enë dhe I mbulojmë me një pecet kuzhine të njomë. Nuk është e njomë që të rrjedhi, është vetëm e butë. Pra e kam qullur pak dhe e kam shtrydhur fort, është thjesht një pecet e butë që topat mos në thahen. Hapjen do ta bëjmë komplet nga fillimi deri në fund vetëm me niseshte. Pra e ngjyejmë kulaçkën në niseshte dhe fillojmë ta hapim. Si të dëshironi të dashur miq, kush ka dëshirë mund ta hapi me oklava, kush nuk di ta hapi, kush di ta përdori mirë pecin mund ta hapi me pec. Do ta hapi në sipërfaqen e një tepsie që bëjmë zakonisht byrekun, jo më të madhe. Siç dhe e shikoni ka vendosur duar të hapura se sa e madhe është peta që kam hapur. E lyej me niseshte, por e lyej mirë, pra e lyej mirë, nuk I lëm asnjë vend pa lyer. Nëse do ta lyeni pak me niseshte, katet nuk do t'ju hapen siç duhet, pra mos e kurseni, veproni si në video. Çdo sipërfaqe që palosim e lyejmë sërish me niseshte. Në fund, pasi kemi përftuar një katror, e palosim si një zarf. E kthejmë përmbys dhe e vendosim në enën ku kishim kulaçkat e tjera. Veprojmë në këtë mënyrë për të gjithë kulaçet.
Pasi I kemi mbaruar të gjitha, marrim të parën dhe fillojmë me hapjen. Në përgjithësi, gjatë hapjes nuk ka nevojë të përdorni një seshte, mjafton që të keni lyer pak sipërfaqen e punës. Pasi peta e ka një seshte brenda, ju mjafton që ta ngjeshni dhe ta hapni me bakllava. Në këtë pikë nuk do ta fusim më petën në pec, pra nuk do e prekim më sipërfaqen e poshtme, vetëm do ta hapim duke e shtyrë. Do ta hapim në atë madhësi që të mbuloj sipërfaqen e një tepsie furre të madhe. I vendosim tepsin ku do ta shtrojmë përsipër dhe I presim anët. Anët të dashur miq nuk do t'i hedhim poshtë. Siç e shihni dhe në video, anët hapen perfekt dhe secili kat mund të numërohet. Unë nuk I kam vënë kështu fiks siç janë, mund t'i vini dhe ashtu, nuk ka problem, por I kam hapur me dorë dhe I kam shtruar një trajtësisht në sipërfaqen e baklavas. Ja pra dhe si duket në video se si hapen katet e petës që ne hapëm me një seshte. Dhe sa të holla janë ato. Vendosim dhe kulaçkën e dytë duke ja futur përsëri anët brenda dhe I shtojmë arrat. Kësaj radhe kam përdorur dhe ara dhe lajthi. Më besoni që po të shtoni ose lajthi ose bajame, pra po të shtoni një frut tjetër të thatë, do të marrë një shije, një aromë shumë të mirë. Mjafton një grusht për njërën dhe një grusht për tjetrën. Unë kam hedhur pak si tepër këtu në video dhe pjesën që më mbeti do ta përdor për një ëmbëlsirë tjetër. Shtojmë mbi arrat dhe dy petët e tjera, po siç vepruam me të parat, dhe e presim. Ju priteni sipas tepsisë që keni. Nëse e keni rrethore, mund ta prisni në formë ylli. Prerja në formë ylli është prerja ideale për pjekje shumë të mirë. Kështu që nëse keni mundësi ta prisni si yll, priteni si yll. Unë e kam prerë në 3 këndça. Unë për këtë tepsin mesatare që ka gjysmë kile miell, të themi njëra dhe gjysmë tjetra, kam përdorur gjalp dhe vaj bashk. Kam përdorur 300 gram gjalp dhe 100 mm vaj. E spërkasim siç tregohet në video, keni kujdes që atë pjesën që është me të bardha mos t'ia hidhni baklavas, ndonjëherë pa e kuptuar mund të shkojnë dhe pjesë nga ajo dhe do të vini re që baklavaja do t'ju bëhet me shenja. Vetëm ky është ndryshimi, në shije nuk ka asnjë problem. E lëm 15 minuta të pushoj që gjalpi të depërtoj mirë në të. Pastaj e fusim në furrën e paranxehur me 180 gradë, derisa të fryhet, të marrë atë fryrjen e parë. Kur e vini re që fillon dhe merr ngjyrë, I vëm përsipër një letër kuzhine ose letër alumini. Pasi kalojnë 20-30 minutat e para, e ulim gradacionin në 150 gradë dhe e fusim në furrë për 1 orë të tërën. Gjatë kohës që baklavaja piqet me 150 gradë, varet nga furra. Nëse furra juaj dhe me 150 gradë, baklavas fillon dhe I ndryshon ngjyrën, atëherë baklavan është mirë që ta mbuloni me një letër alumini. Nëse e shihni që nuk po pëson ndonjë ndryshim, lëreni të hapur të piqet për 1 orë me 150 gradë, pastaj do ta lini dhe 1 orë tjetër me 120. Do ta ulim prapë përsëri. Është pjekur shumë mirë, petët janë aq delikate sa kur I prekim shkërmoqen në duar.
kësaj radhe më ka marrë ngjyrë më tepër se zakonisht, por është pjekur shumë mirë. Për secilën tepsi kam përdorur 700 gram sheqer dhe 700 gram ujë. Pra sherbetin e bëjmë 1:1. Pasi fillon të ziej, do ta lëm 15 minuta. Mund ta lini dhe 10, por atë trashjen perfekte ai e përfton për 15 minuta. Nëse bëni një sherbet të ujshëm, rrezikoni që petat i ktheni në brumë, por nëse bëni një sherbet që ka pak përbërje, pra është pak i trash, petës nuk do t'i ndodh asgjë dhe do të ruaj atë kërcin e baklavave të blera. Gjithashtu, thithjen e sherbetit do ta thithim më avash. Sherbetin ja derdhim pas 10 minutash që e kemi fikur sobën, pra nuk ja hedhim të nxehtë fare siç është në fillim. Mos mendoni se nuk do ta thithi sherbetin. Ajo e thith avash dhe shkriftoset. Ditën e dytë, baklavaja është super e mirë, të shkrin në gojë. Pra nuk ju këshilloj që ta konsumoni që ditën e parë, edhe pse e di që është shumë e vështirë, pasi fëmijët kur e shohin baklavan fillojnë dhe e kërkojnë. Ja dhe rezultatet e dashur miq, baklavaja nuk është e trash sa ato baklava tona, por është shumë e mirë dhe e shkrifët. Kjo ishte dhe baklavaja me brumin ton, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po mos harroni të jepni një like dhe ta sugjeroni tek miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat e mirë dëgjofshim.